musliman Muhamedi a.s. e ka lyp natën e kadrit, por ata dhe ka qëndru në gjami në fillim të muajt Ramadan. Ka najt në gjami, është mshel në gjami dhe ka lyp natën e kadrit. Deri sa ka shku Gjibril a.s. dhe i ka thonë aje që ka jetë të lyp, është parateje, dhe më thonë, ma vonë. Të një ka najt Muhamedi a.s. në gjami në dhe dhe të mesit muajt Ramadan. Në gjami. Në gjami. Toni ka thonë Gjibrile alehi selam aje që ka jetu e lyp është para do më thonë, ma vonë. Toni ka najtë Mohamedi alehi selam në dhe ditë e fundit të Ramadan ka najtë në gjami. Edhe kjo është pej traditës të Rasulit alehi selam me najtë në gjami në dhe ditë e fundit të Ramadan. Unë pëmënunë në pika të shkurta me fol pak rrëth regla vë formës që shbohet kjo, Allahu Azugel në lësof me thonë drejtë. Po foli shumë thjesht për me kanë shumë qartë qysh me ba njetë, e ba njetë o musliman me shku në gjami, edhe shkurja jote në gjami e kalzën njetën tanë, nuk ki nevojë diçka shka me thonë me gojë. Kujdes, kur dënë me shku në gjami, sa do të menajt në gjami? Do me thonë, sa ditë banë menajt? Ajo që ka mas, ajo që ka pak të është për cilë në për hadithë, është një natë që është ardhë në hadithin e omerit radiallahu, anhu, Omer radiallahu anhu, është betu kërë kanë jo musliman, që në qovë se ma japë Allahu këta, ku me najtë një natë në gjami, të ne ka vetë Muhammedin a.s. i ka thonë ja Rasullullah, që shtu këmë thanë atëre, i ka thonë Muhammedin a.s. kryje, rën një natë në gjami, një natë, që shme najtë një natë në gjami, rën prej para se me praru dili vjen në gjami, edhe rën deri të falsh namazën e sabahit. Kjo është ma e pak të që mund është me bo. A banë edhe ma pak, banë edhe ma pak. A ma kështu ka arë në hadith, ma së pak, të me thonë, një natë. E në qovë se e një natë dhe një ditë, kjo është ma të A banë dy ditë, banë dy ditë. Ma e plota është dhe ditë me leja në Allahot, a zë gjelë, më më shëllë në gjami, rënë gjami. Që ka me bo në gjami? E adhronë Allahon, a zë gjelë. E madhronë ilahe ilallah, falesh, lezën Kur'an, e kujton Allahun azhajal largohesh prej muhabeteve të thjeshta për shumë largohesh prej telefonit largu nëse në, në kallabllak ata që janë në xhami që e në shël xhami i largohesh komunikimit madh, të madh domethënë nëse nëse është nevoja çka nuk ban me ban në xhami nuk ban me dal jashtë xhamis nuk ban me dal jashtë xhamis vetëse për nevojë domethënë për kryerjen e nevojës ose për me bleu shim. a ban me vizitu dikush në xhami me ardh dikush pe familjarve me ballaf me ty me nejt me ty ban ka nana besimtarve be, te rasuli alayhi salam ka besedu me rasulin alayhi salam edhe kur ka dash me shku e ka porcjell rasuli alayhi salam deri te dera xhamis domethan lejohet me ard dikush me vizitu nuk ka problem çka nuk ban me bot tjetër nuk ban me pas marrdhënie me gruan në kohën kur jeni te kaf në qendrim në xhami domethan në qofë se ban këta, e prish. Po thojna në qofë se ke bana një anë janë, për këtyni e dalja është gjamisë. Atëre çan do nëse e ke prishit i kafën, çka ndodh dhe ke prish qendrimin në xhami, kur çka? Kur çka nuk ndodh. Mund shumë kthy hapet me vazhdu. Përse se e ke e ke në nat kuptimin e ke prish një punë që ke dashur me bë. Do të thonë është punë vullnetare që ke dashur me bë, e ke ndërprer. Kur çka nuk u bë, nuk i fal dënimi për ta. E në qofë se rrën, kishë probleme, në dhaja me lejën Allah, ta Para me ndohë, që shka thonë Mohamed e Alejsa, në qofë se e prit në sala, e fal në sala, e prit sala tjetër, është sikur më kanë të fal tan kohën. Do an vazhdimisht para mendoj me nejt në xhami ditë e fundit të Ramadan, kjo është për gjana o matë që më ba dhë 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 të mëdha që mund të më bë në 10 ditë e fundit të Ramadanit. Do e përmendem. Më së pakti është në natë, do an vjen para prarimit të dillit, rënden në ngjess, më shumë tja është 10 ditë. Kështu ka nejt Muhamedi alayhis salam çdo vit, përveç një vit që i nërë gratë të Rasulit e Alejslam në gjemi, nuk ka qëndru në gjami, e ka ba në muin shawal, dhe më në muin që vjen pas kësajna. E, a është kjo veç për bura, a është edhe për gra, është edhe për gra, o mështiman, dhe më në dhe grat leo, si do mos në gjamija, ku ka ven, ku ka hapsir, cilë, cilë gjamija ban gjemijat, me najtë, në krejt gjamijat, në krejt gjamijat me lejën Allah, të azuzel, vetëm se kujtes, me kanë gjamija që nuk janë lan, dhe më në jo gjamija që i kanë lan njerëzit, gjamija që falen, e, falet gjumaja në to, banë me nejtë në tome li e në Allah të asugjel. Ama jo në përkatune, për shumë një, një gjami dikun me një katun, e kanë la njerëzit me shku më mshela të jo. A banë me botë shpia, qëndrimin, shpe më mshel, jo, kjo zë banë musliman. A duhet veç në qabe, edhe në gjamiit Muhammedet a.s. edhe në mezi dëraksa, apo ban ke gjamiat, ban kejt në me li e në Allah të asugjel. Argument për këta, është fjale Allah të asugjel, wala të wa antum aakifun fil masajid. Mos ju afroni aty ne por dhe sa jeni tonight në xhamia. Do anë ka në formë shumë se do anë lejohet në krejt xhamiat. A është obligim kjo? Jo, nuk është obligim o musliman. Është vetëm në rast obligim. Po shaun shoh se ti thu, i thu Allahu ta azhjal, nëse ma jap çita, çka lyp ose ma shëron e vladën, babën, nanën, unë kom menaj dhe ditë në gjami, të një duhet menaj në gjami, të kjo obligim, por një nuk e kjo obligim. ان چو ف سر ان چو ف سه الله که مسی مال که سموی مهیا که درد، اونه کم نهایت ان چابه داد من هنی چابه. جمیت مخمدت علیه السلام، آبان من هنی من هنی چابه. اما کند تانو بان، دمان ان چو ف سه چابه چابه. ان چو ف جمیت مخمدت علیه السلام مدینه، جمیت مخمدت علیه السلام مدینه. mirë po ban me nejtë edhe në qabe, por shkak se në qabe, ashtu kështu është ma mirë. E tjera gjamija, përveç të tri gjamija, të manë, qabja, gjamija Mohamedet a.s. Medine dhe me zhë dhëllak sa, përveç këtë vine tjera, tjera gjamija e në kajtë njëjta. Por shaman në qovë se te ke bo men, me një kohë që ku me nejnë gjami, ama kërë ke thonë ku me nejnë gjami e ke menu gjami në katu në tanë, të sot për shaman dhe jenë Evropë, rrënë gjami, ku t'je? Gjami tjera janë kajtë barabarta me lejen e Allahut azza wa jall. Kur ti jeton në xhami, kur jetu qendruar në xhami, çka do të më bë? Çka bën jetë normale musliman? Do të thonë vetë si shtan këto, për po shembull e kujtan Allahun më shumë. Falesh më shumë, lexon Kur'an më shumë. A ban më flajt? Ban më flajt, gjithsesi që ban më flajt. A prish a, a prish qendrimin në xhamin nëse flan shumë? Jo, nuk e prish. se ma mirësh me kanë me ne qutë me adhuru Allahon a zhujel më shumë. E gjami që e ka një dhomë, a këni pa për shumëll e zyri e hoqës, për shumëll është aty, a ban me ne të ta, gjofësa e dhoma që është në gjitër me gjami, ka dalje në gjami, ban me lije në Allahot a Ai A koridori që e bojnë kanë një në gjamia, gjofësa dhe a përdoret për, për gjami, ban edhe në ta me lije në Allahot a zhujel, se dhe ato përdoren për gjami, dhe falën, musliman ta, është gjami, vese për shamë për thonë është avdeshanja që atje, edhe përmi avdeshanja janë zyre shamull për marëm, jo në ato më najtë. Do të më najtë në gjami, mëra në gjamis me leja në Allahu Subhanahu wa ta ta'ala. Edhe ba një jetë kajtë normalë, do më anë, hanë, pinë, falësh, flanë, pëshonë, edhe e ba një jetë normalet, vese se largohesh për familjes, largohesh pak për i dunjas, edhe ki ko ma shumë me logarit vetën të anë, me logarit gjinatë të tua, me logarit sprovat të tua, me logarit veprat të tua të mira dhe me këshyrë a i gatë shumë dalë qështo, para Allahu të azvëgjel, edhe me lypë natën e kadet, kjo është për qëllimeve qëndrimin në gjami. Po bëse që ke e qartë me lijenë Allahu të azvëgjel, a banë me arë fëmija, banë me arë fëmija, të banë fëmija për mbi 7 vjetë, ban me arë me ty në gjami, edhe është hajrë, është mësojnë, e shiojnë fëmija, mësojnë, e mësojnë për te e kitë traditë të rasulit a.s. Qështë ashtë edhe në grad banë me arë, ma e mirë ashtë, që në qofë se kanë mundësia, ndo kanë e si, si qadra të vagla, si tenda, kështu, e bleni ase dhe e banë si si dhomë të atë kuptimin, edhe rrën gruja aty, po foli për, për gruën të shenë këtë ras, e banë si dhomë të anën, jo si dhomë familjare, po si dhomë të gruë e kur je, e banë si dhomë të ato dhe rrën aty. E, nëse dikush ka qef me nejtë me zhjithë haram, në qabe, e, është kalablak madhë, edhe jo akshiloj muslimanve që nështë është gati shumë shtirë, për shkak se edhe i pengon njerëzit, mirë po edhe është e pamonshme në gjitha kala blak, të, të do mësë gruja është e pamonshme, për shkak të avretit, për shkak të formes, e, të kala është e pamonshme, mirë po ka gjamija në qabe, rrëth qabes, a ban ato gjamija, ban gjithës e se, edhe nuk hup kur gjapë i shpërblimit me lehen a Allahot, subhanahu wa ta'ala, edhe, edhe pse kërkosh nuk dëshon që në qabe është ma mirë, mirë po, Në pamundësi, do të thonë rën xhamia që rreth çabës e gjani xhamia që ka më pak njerëz sepse më pak njerëz është vështirë me jetë. Mirë po e gjani xhamin ku të përshtatet më shumë e, edhe rën. Edhe një herë po them, kjo është punë vullnetare, por ata që dojnë me me lejen Allahu Allahut azhjal, është jashtë zakonisht e mirë është tradita Rasulit a.s. e kanë vazhdu muslimant pas Mohamedit a.s. shumë e bajnë muslimant hala edhe është diçka shumë e mirë u a kështë preferu musliman me krejt, pëse cili për neve i mushëm kuferat me otu u gjithkon, mushë her një herë një qantë edhe u ta për në gjami. Ma në shko në gjami të mahalës, në gjami të katunit, edhe rre një dit, një natë, një dit e një nat, ty dit sa të lirë, mere një dit lirë të puna e ke marë për gjithë shka, mere një dit lirë edhe re në gjami me lena Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu azu gjelë, në bafë për të mirë, e pranovë doa tona, në bëhë për aty në që e lusëm Allahon, azvëgjel, në bëhë për aty në që ne e pranën do tona, kur e lusëm Allahon, azvëgjel, e lusëm Allahon, azvëgjel, që gjithë shka që e thojmë me kanë hajrë, me kanë dobishme për muslimant, e lusëm Allahon, azvëgjel, që aty ku ga na minafalë Allahu Subhanahu wa ta'ala, dhe me jamësu musliman me gjithë mon